Inspektimi përditshëm i produkteve ushqimore në zonat turistike në Lezhë. Shqetësim për autoritetin kombëtar të ushqimit. Mbeten tregtarët ambulantë dhe subjektet e paregjistruara që operojnë në zonat turistike. Për sa i përket vizë bregdetare të qarkut të Lezhës, ajo zonë monitorohet çdo ditë, inspektohet me 2 deri në 3 grupe punët, sipas plazheve, duke filluar nga Shëngjini, në Tale dhe në Patak. Në zonën turistike për sa i përket Shëngjinit është një grup inspektimi duke inspektuar në lidhje me garancinë dhe sigurinë ushqimore, gjendjen e kuzhinave të restoranteve dhe gjendjen e lokaleve tregtare dhe cilësinë e tregtimit. Drejtori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Lezhë, Lek Prendi, sqaron edhe bllokimin nga ky institucion të një sasie peshkut të njohur si darter gjatë muajit shkurt. Tani është sezoni i dytë i inspektimit edhe për grushpuesin ose datrin, i cili ndalohet rrëpsisht tek kuzhinat, fast foodet dhe çdo produkt ushqimor që tregtohet në zonat turistike të Lezhës, cilësohet i sigurt nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në këtë qytet. Këta të fundit apelojnë pushuesit dhe turistët që të shmangin tregtarët ambulantë.